ka pas momente që kam dyshu. Kam dyshu fakti që un jam gjithmonë lvizje, tash dhe një herë edhe kam dyshu. Kam gjetë ndonjë shenjë, ndoshta që nuk ka kënë jemje. Shenjë ku ti thua? Rreth hyni ngushtë e di për çfarë flas. Okay. Po kam gjetë për shembull një palë atlete që nuk janë të mijat në shtëpi. Ose kam gjetë ndonjë fije floku ose një unaz që nuk është e imja, diku e harrume ose e lënë me qëllim. Në shtëpi. Në shtëpi. Po. Kanoll. Kam qenë 7 zanë me vajzën. Dhe justifikimi tim shoqi ka kënë që ka ardhë shoku imi ngusht me femrën e vetë. Edhe shumë mund të këtë ndohë. Edhe unë e kam besu që ka kënë ashtu. Edhe ashtu mund të këtë ndohë. Shoku imi ngusht ka kënë me femrën e vetë. Edhe ti e di shumë mirë si baja ta gjana. Se ti e rrezi dielli, ti e gjaja ma e mirë, ti e dhurata ma madhe që më ka bazoti. Kam pas gjitha të komplimente që si kisha menu kur, i kam marrë me shumicë, shumë me tuf, pa dogan fare. Dhe ashtu ka kanë faktikisht. Ka kanë në shokut vetë. Ka qenë në shokut vetë, vazhdim martesën të lumtur, fëmijët u bën për marshalla dhe martesa nuk prishet.